Përshëndetje. Jemi së bashku për të bërë analizën e vëllimit me tregime dhe novela nga Migjeni, Novelat e qytetit të Veriut. Qatë orës së kaluar, ne kemi analizuar vëllimin në fakt me poezi të Migjenit, Vargjet e Lira. Dhe sigurisht aty në pamë se tematika tashmë në letërsinë shqipe duket se kanë ndryshuar. Migjeni I takon letërsisë moderne shqiptare, madje nëse do ta periodizonim, I përket pikërisht viteve nga 1912 deri në vitin 1944, që është një nga periudhat në fakt më interesante të zhvillimit të letërsisë shqipe, por edhe që solli prurje të jashtëzakonshme të letërsisë, duket se ndikimet e forta të letërsisë perëndimore do të jepeshin edhe në letërsinë tonë përmes këtyre autorëve. E Migjeni do të kulmoj me Vargjet e Lira dhe Novelat e Qytetit të Veriut, duke sjell risi në tematikën që ai do trajtonte, por edhe duke na çmitizuar personazhe të ndryshme, të cilat duket se udhëtojnë nga Vargjet e Lira tek Novelat e Qytetit të Veriut. Por le të rikujtojmë së bashku ato çka ne thamë në orën e kaluar. Ne thamë se autori trajton tema sociale, por njëkohësisht edhe filozofike, ndikime të forta nga Nietzsche, nga teoria e mbinjerëut, e duket se ajo që kërkon të shpalos Migjeni përmes poezisë së tij, sidomos në ciklin e parë, duket se është e fortë e ajo çka ai beson, ndryshimin do ta sjellë rinia. Sigurisht që ju keni dëgjuar ose nga ajo çfarë mund të keni lexuar, mund të jetë krijuar përshtypja se ka pesimizëm në poezitë e Migjenit. Por krahas pesimizmit, ju duhet vini re edhe filozofitë që ai kërkon të jap përmes poezisë së tij. Migjeni duket se nuk jep zgjidhje. Ai konstaton, analizon, por qartazi na jep realitetin e Shqipërisë kryesisht rreth viteve 1930-1936. Figurat që Migjeni do të çmitizojë në letërsinë që do të na sjellë ne, do të jenë dy, është Malsori dhe Gruaja. Malsori në letërsinë migjeniane duket se përmbyset nga simboli apo nga ideja që ne kemi krijuar për Malsorin. Malsori duket se për ne është burri I paepur, krenar, I fort e I qëndrueshëm. Në mendje gjithmonë, kur analizohet figura e Malsorit, të vjen figura e Muajit dhe e Halilit. Por, a do të na jap Migjeni një trajt të tillë personazhi? Nëse ju do të shikoni qoftë Vargjet e Lira apo Novelat e Qytetit Veriut, sigurisht që Malsori duket se nuk I ka ato cilësi që unë sapo përmenda. Është njeriu I shekullit të 20. Ai që duhet të mbijetoj, ai që duhet të jetoj, e sigurisht I gjendur përballë këtyre vështirësive, duket se kjo figurë na vjen e çmitizuar dhe pse jo mund përmendim pa diskutim edhe termin e tjetërsuar, ato çfarë ne kemi parë në ekzistencializëm. Edhe figura e gruas vjen e në fakt e çmitizuar. Është një grua e cila në raport me figurën femërore të trajtuar në letërsinë shqipe, duket se Migjeni e përmbys figurën gati epifanike të gruas në letërsinë tonë. Nëse do t'i referohesha Ismail Kadares në letërsinë që duket se ai do të studiojë, do të sjellë në letërsinë në gjatë këtyre viteve, duket se tipari kryesor femëror tek në letërsinë tonë, duket se edhe për shkak të ngjarjeve që e ka shoqëruar, duket sikur gruaja ka tipare burrore, është e fortë, krenare. Por nga ana tjetër, nëse do të shikonim Byronin kur e përshkruan figurën femërore shqiptare tek Child Harold, ai do të thoshte se është një grua e cila zemrën ja ka falur vetëm një burri, ul kokën e ndjek atë pas. Si do të jetë femra migjeniane? Në fakt, femra migjeniane duket se vjen në një profesion të lashtë, siç është ajo e prostitutës, por duket se autori nuk mban qëndrim ndaj saj. Ajo është viktimë
e kohës, e shoqërisë. E duket se kjo figurë është e trajtuar shpesh në letërsinë që Migjeni do të na sjellë. Por nga ana tjetër duhet thënë se figura femërore tek letërsia e Migjenit është një grua hynesh. Flas për ndjesinë personale të Migjenit, duke sjell atë në poezitë që kanë tërësisht motiv personal të autorit. Le të shikojmë tashmë novelat e qytetit të veriut, duke parë tematikat, duke parë mënyrën se si autori i ka ndërtuar ato dhe duke marrë në analizë disa prej novelave më të rëndësishme të vëllimit dhe duke parë tërën që Migjeni do të sillte përmes këtyre novelave. Siç e shikoni, edhe në slajdin më pas, unë e kam cilësuar se në vitet 30, Migjeni është një nga autor që do të sillte risi të jashtëzakonshme përmes tematikave që do të trajtonte, përmes personazheve të tij, mënyrën se si autori shkruan, stilin e tij shumë interesant që duket se ju do ta ndiqni edhe tek novelat e qytetit të veriut. Për sa i përket traditës, Migjeni do të vijë me një koncept të ri. Dhe duket se ajo çfarë autori kërkon të japë përmes letërsisë së tij, do të gjejë vend në të gjitha krijimet e Migjenit, qofshin këto në poezi, po kështu edhe në prozë. Shkrimtari e shikon veten në raport me universin, e ngre zërin me zemërat për fatin njerëzor, për absurdin dhe mbi të gjitha për tragjikomedinë e jetës. Jeta e përgjithshme njerëzore dhe sigurisht ajo shqiptare që ai kërkon të japi, duket se vjen me nota të dukshme realiteti, por ajo që do të përmendja unë është universaliteti. Autori duket se përshkruan mënyrën e jetesës në mënyrë universale. Në çdo kohë që e lexon, ajo duket dhe vjen e gjallë, ashtu siç Migjeni ka dashur ta japi. Nuk duhet harruar që përveç ndikimeve të forta të eksistencializmit që ju mund t'i gjeni fare lehtë në krijimtarinë e Migjenit, mund të gjeni edhe ndikime të forta që vijnë prej naturalizmit, përshkrime të detajuara natyrale, ashtu siç në fakt ai e shikonte dhe i përjetonte. Vëmre këtu portretin e mjerimit me fytyra të zbeta, të papunit, që tragjikisht me rolin e pastanikut ku s'ka ku të vras kohën, të lypsit, që ende duke pasur si të vetme në pasuri, urrejtjen, janë figura sa shqiptare, aq edhe të kudo gjendura. Dhe sigurisht, nëse do t'i referoheshim novelave të qytetit të veriut, këto mund t'i gjejmë gati në çdo novel dhe në çdo tregim. Jeta qytetare duket se është e përshkruar me të gjitha notat realiste që Migjeni duket se i shikonte dita ditës. Vepra e Migjenit dallohet për një strukturë ciklike, kujdet, motivet, personazhet lëvizin nga skica dhe e novela edhe deri tek poezia. Personazhet e poemës së mjerimit i gjejmë në poezi dhe në prozë. Stili është mjaft konciz, ndërsa në poezi fraza zakonisht është e gjatë me tone oratorike, në prozë ajo është e shkurtër dhe lakonike. Duhet të themi që në këtë periudhë në letërsinë, qoftë kjo që vjen prej botës dhe qoftë në letërsinë tonë, fraza bëhet e shkurtër dhe lakonike, duke ja lënë në dorë lexuesit gjykimin për atë çka autori ka dashur të shprehë në atë prozë. Përmbledhja me proza në fakt do të dali e përfunduar në dhjetor të vitit 1936 dhe duket se nuk arriti të botohej saqë gjallë Migjeni. Le të kujtojmë vitet e jetës së tij, ai lindi në vitin 1911 dhe vdiq në vitin 1938. Vetëm 27 vjeç, po pa diskutim që Migjeni do të quhej uragan i letërsisë shqipe moderne. Problemet dhe personazhet që janë përvijuar në këtë vëllim letrar duket se kanë marrë një fizionomi të plot tashmë tek novelat. Nëse autori do të shprehet
pa emra të përveçëm në poezi, duket se këtu, tashmë pra në novela, autori do t'i japi emra të përveçëm dhe do t'na e bëj edhe më të plot portretin e mjeranve që duket se autori përshkruan në poezit e ti. Çfar kërkon autori të japi në këto novela? Është raporti I individit me shoqërinë. Dhe jo vetëm kaq, por me mendësinë e prapambetur, që duket se ndikon fort edhe nëse do të vish nga jashtë me mendësi komplet perëndimore, kam parasysh këtu novelën Studenti në shtëpi, duket se do të biesh pre e asaj çka ndodh në shoqërinë shqiptare, një realitet I hidhur, por sigurisht që është ai realitet që duhet nxjerr në pa. Mendësia e prapambetur që duket se ka forcën dhe ligjit të gjithpushtetshëm. Por nga ana tjetër, ne do të shohim në këto novela edhe revoltën ndaj forcës së madhe tjetërsuese të mjedisit. Vini re, edhe në analizë, elementi që duhet të keni parasysh për të qasur Migjenin me ekzistencializmin është pikërisht koncepti tjetërsim që ai ka dashur të na shpalos përmes letërsisë që do të krijoj. Për të duket se shoqëria është e tjetërsuar, mjedisi është I tjetërsuar, po detyrimisht edhe individi do të vijë tjetërsuar. Nga se ndodh kjo? Kush e tjetërson individin? Pa diskutim, shkaqet shoqërore, ekonomike, politike dhe duket se kanë pikërisht këtë pasoj. Individin, I cili më pas do të tjetërsoj mjedisin, po njëkohësisht edhe shoqëria do të luaj rolin e saj. Një problematik e tillë e guximshme, pra revolta që Migjeni kërkon të japi për këtë mjedis të prapambetur dhe të tjetërsuar tërsisht, duket se ai do të na e shpreh në një gjuhë jo më kaq poetike, por të drejtë për drejtë që lexuesi të kuptojë realitetin e shekullit të 20, të gjysmës së parë të shekullit të 20. Le të shikojmë tashmë në analizë disa nga novelat më të rëndësishme të vëllimit, novelat e qytetit të Veriut. Dhe duket se së pari ajo që duket se bën përshtypje në këtë vëllim është pikërisht novela Studenti në shtëpi. Edhe nga kritika, kjo novel është quajtur një nga novelat më përfaqësuese të vëllimit, dhe jo vetëm kaq, por të gjithë krijimtarisë së Migjenit. Një djalë I ri, student, kthehet pas disa vjetësh mungesë në atdhe. Deri këtu, motivi është I njohur. Ne e kemi parë edhe më herët tek Ernest Koliqi. Dhe sigurisht që ky është një motiv I trajtuar e ndoshta është edhe realiteti atyre viteve. Por ndërsa personazhet në krijimet e autorëve të tjerë, duket se gjatë qëndrimit të tyre larg idealizojnë çdo gjë që ka të bëjë me vendin, shtëpinë, vatrën familjare, Migjeni na jep një tjetër tip heroi. Është pikërisht Nushi. Një hero I cili jo vetëm që idealizimi I vendit, shtëpisë, mjedisit nuk ekziston, por ndoshta është dhe hera e parë në letërsinë tonë që figura e babait nuk është ajo që ne jemi mësuar të njohim gjatë gjithë kohës në letërsinë tonë. Nëse figura e babait kryesisht do të lidhet me dashurinë, ngrohtësinë, këshillimin, përkundrazi, marrëdhënia që realizohet midis Nushit dhe babait, fare mirë mund të etiketohet si një marrëdhënie edipike, e ftohtë, ku duket qartazi që mungon komunikimi e duket se veprimit ja lë më shumë vendin monologut të prëndshëm që personazhi do të ketë her pas here me vete. Çfarë përshkruhet në mënyrë të përmbledhur jepet shkall-shkall gjatë shtjellimit të novelës dhe në këtë shtjellim të ngjarjeve Migjeni shfaq hapur mendimin e tij në lidhje me traditën dhe madje mund të themi se në këtë novel mund të gjejmë analiza sociologjike të shoqërisë, por sigurisht edhe individit asaj kohe. Le ta ilustrojmë me një
fragment të shkurtër nga novela. Nushi urren të kaluamen, që është aq e afërme sa baba I tij. Baba është I afërm si bab, por I largët si përfaqësues I shoqënisë e si person. E gjithë mosmarrveshjet, gjitha moskuptimet vijnë nga se gjithë kemi nëpër shtëpia, nëpër vatra, ka një ose më tepër të ktill të dashtun e të urrejshëm për një herësh. Besoj se arritët të vini tre antitezat që duket se autori ka përdorur pikërisht në këtë fragment. Ai thot figura është sa e afërt, aq edhe e largët, sa e dashur, aq edhe e urrejshme. E pra, pikërisht ajo që po thosha pak më herët, një marrëdhënie edipike, as pak e ngrohtë, duket sikur personazhet kryesore, pra baba dhe nushi, gati urrehen me njëri tjetrin dhe do të jetë vetëm interesi ai që do t'i lidh së bashku këto dy personazhe. Novela Historia e njanës nga ato. Që në titull autori do të përdor eufemizëm e njanës nga ato. E një gruaje që duket se do të bëjë një profesion të lashtë sa dhe vetë bota. Historia e njanës nga ato është në fakt një tregim I dhimbshëm I fatit të një prej portreteve që duket se autori do ta marrë që nga poema e mjerimit. Është një grua që mundohet të shërojë një plagë, sigurisht në mënyrë materiale, por hap një tjetër dhe kjo është më e dhimbshme se e para sepse është shpirtërore. Lukja është personazhi kryesor. Në fakt është një novel që autori do të ndaj në 5 pjesë e do të narrëfej fatin tragjik të kësaj gruaje. Edhe këtu nuk mungojnë analizat psikologjike dhe sociologjike të Migjenit. Ndonë se vendin kryesor zë për shkrimi jo thjesht I tragjikes së një jete njerëzore, por në fakt I një shtrese të tërë. Jo më kotë, ai I ka vënë këtë titull tregimit dhe që në paragrafin e parë autori do të na sqarojë. Po cila është njana nga ato? Ato janë shumë. Cili ri ose plak nuk njeh së paku vet nga ato? Se ato janë shumë, me siguri do të njihni ndonjëni nga motrat legjitime të Lukës. Është njësoj si me njoft Lukën vet. Jeta e tyre është një. Sigurisht që është e rëndësishme për të kuptuar duke e lexuar dhe duke përjetuar fatin tragjik të personazhit tonë. Një problematike ngjashme do të ketë edhe në novelën Bukën tonë të përditshme fal na sot. Një titull që duket sikur tingëllon biblik, gati e marrë nga lutja e famshme Bukën tonë të përditshme fal na Zot. Dhe autori duket se në fakt e ka realizuar duke në vend të fjalës Zot ka vendosur fjalën sot. E përditshme, ajo që duket qartë që të tregon jemi në kushtet e mbijetesës. Ndonë se tabloja na paraqitet e ndryshme, në vënd të shtëpis publike do tjetë një shtëpi e thjesht. Autori duket se kërkon që të na tregoj përmes këti tregimi të jetës së kësaj familje në gjithmonë kufit e egzistencës. Edhe këtu, vështirësit materiale, papunësia, sëmundjet bëjnë që kjo familje ta gjej rrugën e shpëtimit vetëm duke shitur nderin një mënyrë thuajse paradoksale. E drama në fakt ndodh pikërisht aty brenda në shtëpi. Që të mbjetoj familja në të cilën pesha anon nga fëmia, duhet goditur themeli I familjes, besnikëria bashkëshortore. Sigurisht që autori është kujdesur në novelën Bukën tonë përditshme fal na sot për të mos na I vendosur një emër personazhit kryesor, për të na treguar se në fakt fati nuk është vetëm I kësaj gruaje. Pak më herët në Historia e njanës nga ato, autori do të thoshte se jeta e tyre është një, edhe pse drama nuk zhvillohet në një shtëpi publike, akoma më e thellë zhvillohet pikërisht në mjedisin familjar, ai që duhet ishte burim I dashurisë, aty ku duhet kishte besnikëri bashkëshortore,
gruaja shet nderin për të shpëtuar të birin e sëmur, Lilin. Bashkëshorti hesht. Ai as nuk komunikon, por as nuk ka revolt të fort brenda ti për të ngritur zërin dhe për të dënuar veprimin. Drama do të zhvillohet, sigurisht, aty e duke e përjetuar të tri personazhet e novelës. Ajo çfarë bën tragjike në kësaj situate përveç dhëmbjes së tjetërsimit, është pasiguria maksimale nëse ndërtesa, gjithmonë e vendosur në fojnza, do të shpëtoj apo jo. Kur themi ndërtesa, është pikërisht, jo vetëm ajo fizike, po mbi të gjitha ajo është shpirtërore. A do të mundet ky veprim i gruas? A do të mundet heshtja e bashkëshortit të kaloj apo të tejkaloj këtë gjë që sapo ndodhi? Këtë veprim që sapo u krye, edhe pse kërkojnë të bëjnë pikërisht të verbrin. Sakrificat kryen pa asnjë garanci, se ato do të bëjnë të mundur shpëtimin dhe sigurimin e një jete normale. Kjo, sepse vetë sakrifica ka lënduar dhe ka tronditur raportet familjare, raportet e shenjta familjare. Një tjetër problematik e përkapur prej Migjenit do tjetë edhe në novelën Të çelen arkapiat, që në fakt duket se vend kryesor do tjetë pikërisht prapambetja. Dekreti për heqjen e ferexheve ka shkaktuar, mund të themi, një tërmet për shkak të asaj që përmban ky lloj dekreti. Në mendjet e njerëzve që kufizohen brenda halleve më të thjeshta të familjes, për ta duket se ka ardhur fundi i botës. Zbulimi i fytyrës së grave del jashtë caqeve të konceptimit të tyre. Duke dashur të shpjegoj gjendjen në cilën ndodhet pjesa më e madhe atyre që preken drejt për drejt, Migjeni konstaton. Si në këtë shtëpi dhe me qindra e qindra shtëpia tjera, kanë diçka si agoni vdekjeje. Po vdes një e kalume shekullore, aqe ndjeme dhe aqe jetume, po i hiqet guri i qoshes kështjelit mi vjeçar dhe zemrat e njerëzve po helmohen nga raposja e ti. Megjithatë, duhet thënë se fitorja e të res nuk është kaq e lehtë. Përballë errësirës gjysmë shekullore, gjendet një zgjidhje ideale, sigurisht unë kam vendosur edhe në thonjza, që i lejon meshkujt të ndihen po aq të qetë sa më parë kur gratë dilnin të mbuluara. Hapja e arkapiave, dyerve komunikuese brenda oborreve të shtëpisë, në për të cilat ato do të lëvizin përsëri pa u parë prej të tjerëve. Sigurisht që Migjeni është mjeshtër në trajtimin e problematikave të shoqërisë, po mbi të gjitha edhe analizave të thella që ai do t'i bëjë, qofshin këto sociologjike apo psikologjike, jo vetëm përmes një personazhi, por përmes një sër personazhesh, ai do t'na japi gjendjen reale të shoqërisë shqiptare të gjysmës së parë të shekullit të 20. Le të flasim pak edhe për skicat e Migjenit, që në fakt janë një prej sukseseve të letërsisë që ai do të shkruante. Skicat e shkurtra të Migjenit duket se do të bëjnë pjesë në novelat e qytetit të Veriut, pra do të jenë së bashku, po duke na dhënë e duke na transmetuar sigurisht motive sa sociale, aq edhe filozofike. Kryesisht edhe në skica, ashtu siç dhe në novela dhe në poezi, duket se tematika do të vazhdojë të jetë e njëjtë. Pra kryesisht autori do të trajtojë tematika që e shqetësojnë shoqërinë e asaj kohe. Një pjesë e mirë e skicave janë filozofike në mënyrë të veçantë, ato që lidhen edhe me alternativat që shtron Migjeni. Për shembull, Sokrati vujtun apo Derri kënaqun, ose tragjedi apo komedi. Çfarë do të realizoj Migjeni përmes këtyre skicave? Autori, duke përkapur anën tragjike, por edhe komike të situatave apo të problemeve, duket se synon të argumentoj apo të analizoj çfarë ekziston pikërisht përmes këtyre alternativave. Vetë lexuesi bëhet gjykues
Autori sigurisht është i kujdesshëm për të përdorur figuracion letrar e sidomos mjeshtër I ironisë ku gjykuesi në këtë rast që është lexuesi arrin ta kuptoj mirë edhe qëndrimin e vet autorit për problemin që ai po sqaron. Sigurisht ndihet qartazi antikonformizmi I theksuar I Migjenit në këto skica ku duket qartazi se kërkon të dalë përkundër atyre të themi vlerave që duket se trumpeton shoqëria e asaj kohe. Vëmre një fragment të shkurtër nga tragjedi apo komedi, ku autori duket se kërkon të analizoj gjendjen absurde njerëzore në të cilën është. Gjini njerëzor është një kitar e gjallë. Ku perëndia, ndër melodinat gjata të pasosme, gjeti shprehjen madhështore të tragjedis apo të komedisë së vet. Njeriu palaço e krijoi absurditeti për me argëtu hyjtë natës, dritën e ditës dhe krijesat e dorës tjetër. Sigurisht që skicat e shkurtra të Migjenit janë interesante, sepse autori duket se përmes një gjuhe jo vetëm figurative, por edhe të drejtë për drejtë, ai kërkon të analizojë bindshëm se çfarë është duke ndodhur me shoqërinë njerëzore. Një varg skicash e marrin shtysën nga realiteti, nga ngjarjet që I përkasin përditshmërisë. Për shembull, atë çka ne e gjejmë tek poema e mjerimit duket se autori do ta vëri në qendër të skicave të shkurtra si çdo tjetë zotit të dhashtë. Ndërsa, në fakt, në grupin e skicave shkak I gjendjes së dëshpëruar të njerëzit, është zoti apo fati, në të tjerat është shoqëria me rregullat e saj, marrëdhëniet njerëzore, të cilat duket se vendosen në këtë shoqëri. Kur flasim për figurën e Migjenit, duhet kemi parasysh një uragan të vërtet në letërsinë tonë. Edhe pse jetoi shumë pak, Migjeni përmes novelave të qytetit të veriut, përmes vargjeve të lira dhe skicave të shkurtra, do të sillte në fakt një mendim krejtësisht të ri e përmes gjuhës stilit të tij, konciz, lakonik, por edhe gjuhës së drejtë për drejtë, autori do të na pasqyronte realisht atë që ndodhte me shoqërinë shqiptare të gjysmës së parë të shekullit të 20. Pikërisht skicat e Migjenit përsosën një lloj të ndërmjetëm mes letërsisë dhe publicistikës, duke qenë krijime që jepnin një pamje të shpejtë drejtpërdrejt të realitetit me figuracion dhe shpresë të spikatur. Migjeni I jep rëndësi veprimit dhe përshkrimit vetëm saq I duhet për të ndërtuar personazhin. Ai mbështetet në disa fakte kryesore, duke e vënë në dukje përmes tyre një dukuri të caktuar. Pikërisht për këtë luan rol edhe monologu I brendshëm. Si detyrë shtëpie, unë do t'ju sugjeroja që ju të lexoni të plot novelat e qytetit të veriut dhe më pas ta kishit më të lehtë për të analizuar karakteristikat e veprës së Migjenit, por edhe për të kuptuar më mirë personazhet e gjysmës së parë të shekullit të 20 që vijnë të përshkruara pikërisht prej Migjenit. Ju faleminderit.